Tunxha tjeta, uroj të jeni mirë, mi mbrëma nga Doha, nga Katari. Sot u mbyll forumi i Dohës, punimet 2 ditore të forumit të rëndësishëm ndërkombëtar të diplomacisë, ku ishin lider nga e gjithë bota, ekspertë të gjeopolitikës, marrëdhënie ndërkombëtare, kryeministra, presidenta dhe pjesa më e madhe e institucioneve më të rëndësishme ndërkombëtare ishin sot këtu në Doha. Unë në fakt do t'ju tregoj për detajet sapo të kthehem në Tiranë, por në sonte kam dëshirë t'ju tregoj një dokument i cili pritet të ndryshojë botën. Cili është dokumenti që pritet të ndryshojë botën, çfarë ka thënë Donald Trump dhe çfarë po përgatit Washingtoni, çfarë po përgatit Amerika për botën, për lindjen e mesme, këtu pra ku jemi, për lindjen e mesme, një nga pikat më të rëndësishme të planetit, për Europën dhe për hemisferën perëndimore të botës, për konfliktet dhe për të gjitha. Ka patur takime të shumta në ato momentet e pushimit, pra të këtyre seancave dhe të diskutimeve që kanë bërë diskutantët nga i gjithë planeti. Ka patur takime dhe ka patur shumë shkëmbime idesh, mendimesh me shumë përfaqësues nga gjithë bota, ku kemi mësuar pra shumë zhvillime të mëdha të cilat pritet të ndodhen, dhe unë jam sonte për t'i ndarë me ju ato hap pas hapi, minutë pas minute, në një minutazh besoj që nuk do t'jetë i gjatë. Një dokument nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, 29 faqesh, pritet të ndryshojë planetin në tërësinë e tij. Është një dokument të cilin amerikanët, me sa duket, e kanë përgatitur të lidhur me sigurinë e tyre kombëtare. Përpara se të vinë tek dokumenti i rëndësishëm që pritet të ndryshojë botën, kishte disa mesazhe shumë të rëndësishme sot. Dhe dje unë do t'i përmend në mënyrë sipërfaqësore dhe të shpejtë, pastaj në moment të dytë, kur të jemi më të qetë dhe më të ngjeshëm me kohën, do t'ju shpjegoj gjithçka ashtu siç e kemi bërë besnikërisht me ju gjatë gjithë kësaj kohe që kemi kontaktuar bashkë. Ka qenë një bisedë brillante sot e Tucker Carlson me kryeministrin e Katarit, Sheikun Jabir Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, që është kryeministër dhe njëkohësisht ministër i jashtëm i Katarit. Është folur përgjithsisht për situatën e lindjes së mesme, marrëdhëniet e Amerikës me lindjen e mesme, veçanërisht me Katarin, roli i Katarit në ndërmjetësimin e operacioneve më të delikate të planetit dhe veçanërisht në Gaza. Tucker Carlson e ka pyetur kryeministrin e Katarit se përse Katari akuzohet sikur mbështet Hamasin, apo a është Katari ai i cili do të paguajë në fund biletën e rindërtimit të Gazës nëse pushojnë luftimet atje, pasi siç e shikoni ka luftime ende shumë të cilët kanë shkaktuar viktima të mëdha atje në Gazë, dhe ka qenë një përgjigje epike e kryeministrit të Katarit dhe ministrit të jashtëm, i cili i ka thënë Tucker Carlsonit sot se ne nuk e kemi shumë të qartë se përse është trajtuar në mënyrë të tillë mbështetja e Katarit për Palestinën apo për Hamasin. Ai tha se gjithçka e kemi bërë me orientim dhe me miratim dhe me diskutim dhe me bisedim dhe me dialog me amerikanët, me të gjitha agjensitë ligjzbatuese, me të gjitha agjensitë e sigurisë kombëtare, me të gjitha kanalet diplomatike, me të gjitha institucionet amerikane dhe ato izraelite, përfshirë Mossadin, përfshirë Shabagun, përfshirë të gjitha. Dhe tha, nuk ka sens dhe nuk ka asnjë kuptim që të flasim për mbështetje ilegale të Hamasit. Ne kemi mbështetur popullin palestinez dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë derisa të kemi mundësi për ta bërë. Por i pyetur gjithashtu nga Tucker Carlson se nëse
Katari do të vazhdoj të paguaj pafund për të ndërtuar atë që prishin të tjerë, duke nënkuptuar Izraelin, pra ai tha që ne nuk kemi për të ndërtuar pafundësisht atë që prishin të tjerët, por kjo nuk do të thotë në asnjë mënyrë që ne do ta ndalim ndihmën ndaj popullit palestinez. Kjo do të vazhdojë dhe do të jetë e pandërprer derisa ne të jemi në këmbë si shtet i Katarit. Gjithashtu, ajo që vjet re është një ndryshim epokal që është duke u përgatitur në lindjen e mesme. Më dëgjoj me kujdes, nuk do të marr shumë kohë. Dëgjoni se çfarë pritet të ndodh me pjesën tjetër të botës, me të ardhmen e botës, çfarë po gatuhet, çfarë po flitet, çfarë po diskutohet në korridore, çfarë është duke u projektuar, se çfarë do të ndodhë realisht, këtë e din vetëm pak njerëz, dhe nëse do të ndodhë realisht apo jo, këtë e din vetëm ata të cilët janë duke lëvizur garuzhdën e drurit të kazani i madh i lojës së madhe ndërkombëtare. Ashtu siç ju kam thënë, këtu ka qenë e gjithë dynjaja dhe të gjithë të kundërtit e botës, sepse këtë status tashmë akoma më fort se Zvicra e ka Katari tashmë. Të gjithë çfarë nuk rrinë në një vend në gjithë botën vinë këtu. Këtu Tucker Carlson, këtu Bill Gates, këtu Hillary Clinton, këtu Europa, këtu Kaja Kallas, këtu Bashkimi Evropian, këtu kinezët, këtu rusët, këtu kishte hebrej, nuk e di se çfarë përfaqësonin institucionet ndryshme, këtu kishte nga e gjithë bota. 160 delegacione nga gjithë planeti, nga një maja e planetit tek president, kryeministra, drejtor institucionesh, think tankesh, Wall Street Journal, Washington Post, BBC, Al Jazeera, CNN, gjithë dynjaja ishte këtu. Tashmë këtu po ndodh diçka e madhe. Lindja e mesme është pikë nevralgjike, e cila do të jetë një nga levat e rëndësishme nga do të lëvizi leva Arkimedit ardhmen e gjeopolitikës botërore. Çfarë do të thotë kjo? Ja t'ju a shpjegoj shumë shpejt dhe t'ju a lidh me dokumentin 29 faqesh të sigurisë kombëtare dhe të perspektivës dhe të planit amerikan për të ardhmen e botës dhe të ardhmen e hemisferës perëndimore dhe ndryshimin total, shkepjen totale të këtij sistemi global që është deri tani. Mesazhet e Katarit kanë qenë shumë interesante, shumë të rëndësishme dhe kanë qenë aty për t'i treguar edhe amerikanëve, edhe lindjes, edhe rusëve, edhe kinezëve se aty janë të vendosur për të vazhduar një rol të ndërmjetësimit që duket, me sa duket, kanë rënë dakord të gjithë ta pranojnë si lojtar ndërmjetësues apo si vendi ku takohen të gjithë të kundërtit e botës. I pyetur gjithashtu po nga Tucker Carlson, kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme i Katarit, nëse Katari po rrezikon shumë duke e marrë këtë risk përsipër që të aludohet her pas here, të sulmohet her pas here, të anatemohet her pas here, të marrë goditje her pas here, siç mori herën e fundit nga Izraeli, dhe u bë ajo që u bë, e kemi shpjeguar, nuk do të ham minuta, e kemi shpjeguar më parë çfarë ka ndodhur. Duhet të pyesim, thotë, dhe të kuptojmë, thotë Carlson, a nuk është risk i madh ky? Kryeministri tha diçka shumë të rëndësishme, tha jemi të vendosur, tha, për ta çuar përpara këtë rol që kemi dhe që na është pranuar nga të gjithë. Tashmë më pas do t'ju tregoj se çfarë roli do ketë këtu zona dhe lindja e mesme, sepse ka 4 vite që ua kam thënë dhe ua përsëris çdo natë, gjithçka ka qenë, do të ndryshojë, nuk do të jetë më siç ka qenë. Dhe derisa të vim në lindjen e sistemit të ri apo të arkitekturës së re të sigurisë dhe të gjeopolitikës botërore, do të kemi lëkundje të mëdha. Lëkundjet do t'ju shpjegoj tani se cila do të jenë dhe cila është forma, mënyra, fizionomia dhe struktura e tyre.
duket qartësisht që shtetet e vogla sot, e dëgjova edhe nga kryeministri i Norvegjisë, edhe nga presidenti i Somalis, edhe nga kryeministri apo ministri i jashtëm polak, pra u fol për rolin e vendeve të vogla. Vendet e vogla duhet të bëjnë kujdes në këtë moment, dhe ne jemi prej vendeve të vogla që s'kemi as pasuri, por është histori tjetër, pastaj sa pasuri kemi dhe a kemi pasuri dhe na janë vjedh nga klasa politike antishqiptare, apo jemi më pak të pasur. Sigurisht në vende si këto të lindjes mesme, sigurisht që nuk krahasohemi dot, por sfida është e qartë për shumë prej vendeve të botës në kohën kur vetëm në vitin e shkuar janë investuar vetëm nga disa shtete të caktuara $500 miliardë vetëm në inteligjencën artificiale. Inteligjenca artificiale, dituria, njohuria, informacioni dhe shumë lëmi të tjera, të cilat lidhen me trurin, me arsimin dhe me teknologjinë, do të jenë përcaktuesit që do të dominojnë fatet e popujve të vegjël në botën e re, që po lind dhe që do të lind. Ne kemi sfida të mëdha, por do t'i shohim sfidat në një moment të dytë. Tashmë do të ndalemi tek ky dokument i cili pritet në detaje çfarë synojnë amerikanët të bëjnë, cili është plani që po flitet nëpër korridore, cili është plani të cilin po e flasin me tekst dhe me nën tekst njerëz të cilët ishin sot foli seancat e paraditës, ka folur Donald Trump Jr., që është djali i Donald Trumpit, dhe ka treguar, ka skanuar, pasi përfundoi Hillary Clinton, ish sekretarja amerikane e shtetit, e cila lëshoi dhe ajo mesazhet e saj, sigurisht të pjesës që ju e dini, Obama, Hillary Clinton, Partia Demokratike e Amerikës, Rusia malinjën, ndikimi malinj i Rusisë me Kinën, me këtë, pra linja tradicionale e bllokut të Partisë Demokratike Amerikane, dhe se duhet vazhdojmë të ndjekim këtë linjë, ulje ngritje, tha zonja Clinton, iku Trumpi, erdhi Obama, Obama erdhi Trumpi, iku Biden, erdhi Trumpi, iku Trumpi, vjen dikush tjetër, tha këto nuk kanë asnjë rëndësi, dhe menjëherë pas zonjës Clinton foli djali i Donald Trumpit, babait, pra djali i tij që quhet Donald Trump Jr. Çfarë tha ai, i pyetur për çështjen e Ukrainës dhe për babain e tij, presidentin Donald Trump u pyet nëse Trump do të vazhdoj të qeverisë Amerikën edhe pas 2 mandateve, edhe pse nuk e lejon kushtetuta që ta bëj këtë. Unë ju a kam shpjeguar në një emision të shkuar dhe ju kam folur për rrugdaljet që preferon apo që mund t'i përdor Trump për të vazhduar të jetë president i Amerikës edhe pas fundit të mandatit dytë, por megjithatë unë nuk do të shpenzoj minuta për të shpjeguar këtë në këtë moment. Ajo që është e rëndësishme, Donald Trump Jr. tha, babai im, tha, është unpredictable, babai im është i paparashikueshëm dhe unë që jam biri i tij, tha, nuk e kam të mundur, tha, që të parashikoj se çfarë do të bëj babai im, sepse e gjithë strategjia e jetës së tij, thot, është një sukses i bazuar mbi papredikueshmërinë, mbi paparashikueshmërinë. Ndaj diçka e madhe po gatuhet, dhe ndërkohë që u sulmua apo u pyet fort, u ngacmua fort nga e majta Donald Trump Jr., i pyetur nëse cili është vizioni i tij për ardhmen e Ukrainës dhe përse po duket sikur babai i tij është duke i falur Rusisë prej interesave të Europës apo të Perëndimit, Donald Trump Jr. tha, kur kam shkuar me partneren time për të bërë pushime në Monte Carlo, para pak kohëve, tha, në verë, tha,
kam gjetur makinat më të shtrenjta në resortet më të shtrenjta ishin të Ukrainës, ishin të oligarkëve, ishin të njerëzve të korruptuar atjeta, dhe ata tha kanë përfituar nga fakti që nuk ka patur kontroll mbi qindra e qindra miliarda dollar, të cilat kanë qenë pjesë e një korrupsioni masiv që tregon se lufta duhet të mbyllet dhe kjo plagë e jashtëzakonshme duhet urgjentisht të mbyllet, plaga e korrupsionit, e cila po ha para shumë, dhe këtë nëpërmjet kësaj pra justifikoj se është një krah i cili po bën para në mënyrë të palishme dhe kërkon që lufta të vazhdojë në çdo mënyrë. Donald Trump Jr. tha që është e patolerueshme që ne të besojmë, tha, se Amerika e ka gjithë kohën mendjen ke Ukraina dhe ke hallet e Europës. Ne kemi hallet e Amerikës dhe do të shohim hallet e Amerikës dhe do të përqendrohemi aty. Ndaj ajo luftë duhet të ndalojë, ajo luftë duhet të ndalojmë së vdekur i njerëzit, ta që po vdesin masivisht çdo ditë. Përveç pra domosdoshmërisë, ndaljes së vdekjes me çdo çmim, ishte mesazh i fortë që është duke u vjedhur para e madhe dhe po bëhet në të njëjtën kohë propagandë. Dokumenti tashmë 29 faqesh që pritet të ndryshojë radikalisht botën flet në disa pika kryesore që i mora vesh sot këtu, ishte i lidhur me shumë prej zhvillimeve që priten dhe shumë prej tendencave që priten. Pikë pari. Amerika e Donald Trumpit ka bërë një plan tashmë dhe e ka vizionin gati të paktën ashtu siç e mendojnë ata, siç thonë amerikanët që ishin këtu. Çfarë thon europianët, i dëgjuam dhe europianët, ishte këtu dhe ka folur sot e kujdesshme shumë ministrja e jashtme e Bashkimit Evropian, zonja Kaja Kallas, e cila ka dalë dhe është përpjekur të frenojë një përplasje fatale në Amerikën. Pse? Sepse Donald Trump ka deklaruar se Europa, te ky dokument i frikshëm, Europa nëse vazhdon me këtë mënyrë që po qeveriset tani, dhe nëse vazhdon dhe ndjek të njëjtën linjë, është në zhdukje e sipër. Do të zhduket. Dhe kjo është deklarat jashtëzakonisht e fortë. Sot Euronewsi erdhi dhe e mori një intervistë prapa seancës, erdhi dhe e mori një intervistë Kaja Kallas dhe i tha çfarë mund t'i ktheni përgjigje Amerikës sot, vetëm para pak orësh. Dhe ministra e jashtme e Bashkimit Evropian i tha që ne ju lutemi na lejoni të përqendrohemi tek gjërat e përbashkëta dhe jo tek çështjet konfliktuale, sepse ne jemi ende partner të njëri tjetrit me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Vazhdojmë të jemi partner, pavarësisht se nuk kemi marrëdhënie brenda shtëpisë, nëse mund ta themi, apo nëse mund ta përdorim një term tjetër, pavarësisht se kemi hatërmbetje për momentin, ne kemi shumë gjëra që ku duhet të bashkohemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të punojmë bashkë kundër forcave malinje të cilat pritet të ndryshojnë fatin e hemisferës perëndimore. Trump ka dalë dhe ka thënë mbaroi koha e botës vjetër. Finish. Pas 1991, kur Amerika u bë xhandari i botës, dhe ne do të jemi përgjegjës për t'i mbrojtur të gjithë, nuk ka më mbaroj. Një. E dyta, shumë e rëndësishme, lindja e mesme nuk ka më luftë, ka thënë. A do t'ja dalë apo jo, kjo mbetet për t'u parë. Palestina është akoma plag e hapur, për të cilën foli Francesca Albanese, një përfaqësuese e Organizatës Kombeve të Bashkuara në Palestinë, e cila ka dhe ajo një përplasje shumë të madhe me amerikanët,
të cilët i kanë vendosur sanksione dhe ajo erdhi sot dhe tha në mes të sallës mbushur me 160 delegacione, derisa të ketë frym në mushkëritë e mia, unë do të vazhdoj të jem në mbrojtje të popullit palestinez dhe të drejtësisë, sepse është çështje që lidhet me justice, lidhet me drejtësinë, nuk lidhet me ndonjë preferencë time. Donald Trump ka projektuar që të mbyll vatrat e luftës dhe ka thënë që ka mbyllur mbi 12 luftra apo 13 luftra, vatra luftrash, ndërkohë që ka ende vatra të hapura. Plani i Trump apo i Amerikës tani është ringjallja e doktrinës Monroe. Doktrina Monroe, e cila ju a kam shpjeguar her pas here, shumë shkurt çfarë është doktrinë ligj i pashkruar i presidentit amerikan James Monroe, i cili kishte aso kohë mesazh për europianët, vitet 1820, kishte mesazh për amerikanët që çdo territor që lidhet me interesat e Amerikës së Veriut, Kanadaja, Meksika dhe Amerika Latine, është cënim i drejtë për drejtë i sigurisë kombëtare të SBA-ve. Që do të thotë, në qoftë se europianët do të vinë, do të ndërhyjnë, nuk do të tolerohen sepse baçja e Amerikës është pjesë e sigurisë saj kombëtare. 2. Lindja e mesme do të ndalojë lufta, thotë, dhe do të bëhet vetëm qendra më e madhe e biznesit në botë. Biznes, tregti, zhvillim dhe ndërtim. Kështu është plani. Tjetër shumë e rëndësishme, harrojeni, tha, emigrimin masiv, nuk ka më emigrim masiv. Emigrimi masiv është një iluzion të cilit i ka ardhur koha për t'i vënë kapak kufit e Amerikës janë vi e koqe. Tjetër gjë shumë e rëndësishme ka të bëj me përballjen e madhe me Kinën. Duke cituar Kinën tashmë si forcën kryesore dhe rivalin kryesor të Amerikës, ata thanë që duhet të ndërtojmë aleancën me Indin dhe Indo-Pacifikun, që do të thotë Korea e Jugut dhe Japonia, do të forcohet akoma më tutje kjo aleancë për të fituar betejën e mineraleve të rralla, që do të jetë betejë më e fuqishme me Kinën. Pra do të jetë një përplasje e fortë me Kinën për të ruajtur dominancën e hemisferën perëndimor. Pikë tjetër shumë e rëndësishme, askush nga aleatët në NATO nuk ka për të ndenjur pa paguajt 5% që do të mbroj shtetin e vet. Nga lufta jemi aleat, po do të paguani. Armatimet tuaja do të paguani mbrojtjen tuaj. E tha dhe djali i Donald Trumpit sot në seancën e paradites. Tha, të vendosim siguri, tha, dhe kur vje puna themi, tha, do vendosni siguri, ju thoni, po le ta bëj Amerika. Jo, kush do siguri, le ta bëj vetë. Në qoftë se ka një vizion të ndryshëm nga ai Amerikës, bëjeni vetë. Por, unë kam një mendim tjetër dhe vizion tjetër për paqen. Nuk e dua ashtu siç e duan amerikanët, po e dua në formën time, atëherë thot Amerika do ta bëni vetë, nëse nuk e doni siç ju pëlqen. Nëse e doni siç ju pëlqen ju dhe siç e do Amerika. Që do të thotë, ka vendosur Trump të grisë gjithë hartat e botës. Ju a kam thënë edhe në emisionet kur kemi pas dalë kohë më parë nëpër mediat e Tiranës, por edhe këtu në këtë kanal. Përballja do të jetë e fortë, do të jetë e madhe, do të ruajnë zonat e tyre të influencës dhe do të ruajnë si themi influencën në hemisferën perëndimore, por nuk njohin më OKB, nuk njohin më OBSH, nuk njohin më Organizatë Botërore të Shëndetësisë, Gjykatë Ndërkombëtare të Hagës. Pra, rendi botëror ka rënë, ai 91-shit dhe ai i 1945-s. Nuk ka më çfarë ka qenë deri tani. Institucione ndërkombëtare, të cilat thot Trump, do të binë kundërshtim me idetë e mia dhe me interesat e Amerikës dhe të hemisferës perëndimore,
nuk do të ekzistojnë më. Çfarë do të ndodhë me ne këtu në Ballkan? Do t'ju a shpjegoj në një moment të dytë, por shumë shkurt. Do ju tregoj atë që unë u kuptua në dokument, pra atë që flitet në dokument, që kuptohet sipërfaqësisht. Pastaj kur të hyjmë analizës në detaje, në një moment të dytë e shohim dhe e kuptojmë. Mesazhi është ky: aleatët e Amerikës do të jenë ata që kanë qenë dhe do të forcohet aleanca, qoftë në Ballkan, qoftë me Europën nëse vijon, nëse pranon të ecë sipas vendimit amerikan, nëse nuk pranon të ecin sipas këndvështrimit amerikan dhe interesave tyre kombëtare, do t'i thonë shkoni përplasuni vetë dhe runi vetë vetën tuaj, zgjidhini vetë hallet e tuaja dhe pastaj t'i shohim si të kuptojmë. Vazhdon aleanca me lindjen e mesme, Katar, Arabi Saudite, Kuvajt dhe Bahrein dhe të gjitha këto vendet janë ngjitur në barkën amerikane, nuk ka rëndësi do jetë Trumpi, do jenë demokratët apo republikanët, do të ngjiten si aleat strategjik lindja mesme, platforma më e madhe në botë e biznesit, e tregtisë dhe e ndërmjetësimit të konflikteve ndërmjet lindjes dhe perëndimit. Ky është roli. Që do të thotë për Ballkanin? Ballkani do të presë një kamxhik të madh për të larguar ata të cilët e kanë ulur pritshmërinë e popujve nga perandoria, që janë lojtarët e korruptuar, të cilët sipas këndvështrimit të dokumentit po prishin imazhin e perëndimit, pra po prishin. Prandaj edhe titulli apo motoja e konferencës këtu ishte Justice in Action, që do të thotë drejtësia në veprim. A do të ecë drejtësia apo jo? Unë këto nuk jam gjendje ta them, por ajo që duket është kjo. Aleatët do të vazhdojnë të jenë aleat. Europa e ka zbut shumë tonin sot, edhe Kaja Kallas tha që ne tha do të bashkëpunojmë me Amerikën aty ku takojmë, por do përpiqemi tha të merremi vesh me dialog, sepse u kuptu qartë që janë trëmb se ishte fshikëllim shumë e fortë dhe nuk kanë alternativa. Ajo që kuptoj është nuk lëvizin ekuilibrat në Ballkan, ke dokumenti, dhe aleatët do të jenë aleat, por thot nuk ka më zgjerim pafund të NATO-s. Stop. Ato që janë aleat dhe do të ndalemi këtu. Shpresoj dhe uroj që Kosova të hyjë në NATO shumë shpejt, që të mos bëhet pjesë e asaj që quhet stop NATO-s dhe nuk ka më zero zgjerim në NATO. Që do të thotë është një garanci që nuk shitemi ke Rusia. Tash çfarë do të bëjnë këta lojtarët e Tiranës për ta prish lojën në dheun, nëse do t'ja dalin, nëse munden, do ta bëjnë. Por unë them që nuk munden sepse është marrë vendimi. Tregon dokumenti 29 faqe, që ndryshon gjithë botën. Nuk ka më zgjerim të NATO-s. Shpresoj që të ketë përjashtim dhe Europa apo Amerika ta marrë Kosovën ta fusë këtu, por nëse neutralizohet rreziku i Vučićit, i cili do të vi duke u neutralizuar, sepse nëse amerikanët merren vesh me Rusinë në Ukrainë, Serbia do të thyet mes këtu në Ballkan dhe të gjithë lojtarët e Serbisë në Tiranë. Ju e dini, lojtarët e Serbisë në Tiranë janë shumë, janë në politikë, janë në media, janë në ekonomi, janë biznes dhe kontrollojnë shumë çka, por klithmat e tyre të fundit që kanë filluar dhe britmat e tyre të fundit që kanë filluar nuk do t'u bëjnë dërman, sepse ajo që po vjen është e tmerrshme. Kamxhiku që po vjen është i tmerrshëm, ju a kam thënë dhe ajo që kuptova këtu është pikërisht ajo që unë ju a kam thënë. Sistemi do të pajtohet me popujt dhe do t'ja heq qafe të gjithë qelpsirat të cilët kanë grabit, kanë vjedh, kanë shkatërru në emër të sistemit. Gjarit të mëdha po vinë miq të dashur, unë sonte kisha dëshirë të ndalem ke ky dokument në pikat përgjithshme, sepse ka shumë për të folur, shumë zhvillime të mëdha do të vinë. Bota do të ndryshojë gjithësisht. Ju a thash piketat, ju a thash Bashkimi Evropian, ju a thash Ballkani, çfarë do të ndodhë në lindjen e mesme, të paktën ky është plani i Trumpit. Çfarë do të luajnë kinezët,
rusët dhe pjesa tjetër do të mbetet për t'u parë. Plani është ky. Ku do të shkojmë, do ta shohim natë për natë. Bashkarisht do të kuptojmë si do të ecin dinamikat, si do të bëhen marrëveshjet dhe drejt ku është duke shkuar bota. Duke ju falenderuar për kohën tuaj të çmuar dhe duke ju falenderuar për fjalët, mesazhet inkurajuese, njoftojeni dhe tregojani këto biseda, këto analiza nëse i shihni të vlefshëm dhe nëse i shikoni dhe i vlerësoni si të tilla, çojani pjesës tjetër të shqiptarëve, sepse sfida jonë është inteligjenca, informacioni dhe të informohemi sakt, sepse ajo që po vjen është shumë e madhe. Është shumë e madhe. Do të ndryshojë gjithçka dhe rendi botëror, siç ju kam thënë, shumë nga rregullat e botës do të ndryshojnë. Bota e re që do të vi do të jetë e mbushur me surpriza dhe unë do të jem aty me aq sa di unë, me aq sa kuptoj unë dhe me aq sa informacione kam, t'ju shpjegojmë ju, popullit tonë të dashur, gjitha këto zhvillime në këto momente kritike që po kalon bota. Ju falemnderit për sonte, shpresoj të keni fundjavë të qetë dhe një javë të mbarë në vijim. Kaq kisha për sonte, të tjera zhvillime të rëndësishme ju e dini, do t'i ndiqni në numrin e ardhshëm nga Doha, nga Katari. Natë e mirë për sonte, rishihemi së shpejti.